Muhamedi alayhis salam si shembull, si pishtar, si një model i madh për gjithë muslimanët dhe muslimanet e botës deri në kiamet, ka qenë shumë i mëshirshëm, shumë i butë, shumë i dhëmshëm. Duhen sqaruar këto. Ka qenë shumë i mëshirshëm, shumë i butë, shumë i dhëmshëm. Ai shumë kaloi në këto faza sa Xhebrail Emini është mahnit me të. Vetë Xhebraili kryengjëlli i madh, kur e pa se deri ku shkoi dhe deri në çfarë situata shpalosi mëshirë që njeriu e ka shumë të vështirë. Muhamedit alayhis salam e kemi treguar që në Taif e larguan, e turpruan, e goditën dhe e gjakosën. Po profetët s'kan qenë si ne, njerëz kanë qenë, po shumë të formuar. Po pregatitja kulturore, morale, kuptimore, diturore, profetëve ka qenë në shkallët më të larta. Dhe asnjëherë, imagjino, Muhamedi alayhis salam, po gjithë profetët, asnjëherë s'kan nxjerrë inate personale, por nuk ja lejonte zemra me kultura që kishin. Asnjëherë s'e ka mbajt mendjen, qofse filan, ja tregoj unë. Për dy personalitete që i kam lexuar vetë, Hitleri dhe Enver Hoxha, njerëzve që i kam pas më afër, që i kanë bënë gjë të vogël, ja kanë nxjerrë inatin deri në fund. Hitleri ka pas shënuar bllokun e tij ditarit, e thoshte mos marr dita me pas pushtet, ja tregoj unë këtyre. Kurse i madhi Zoti mësoi profetët, falni sa më shumë, të butë, të dhëmshur, të mirë. Kjo është rruga e vërtetë, jo gënjeshtra. Dhe Muhamedi alayhis salam e gjakosën, ka qenë dita më e vështirë e jetës vet. Kur kaloi, e harroi. Çfarë mendoj? Kush është sfida jonë dhe sot? Nuk mendoj si t'i kthehem dhe t'i bëj dëm, por tha si të mundemi t'i japim kulturë. Si të mundemi t'i bëjmë njerëz. Si të mundemi t'i ballafaqojmë me besimin ke Zoti, si t'i ngrem në nivel njerëzor, si t'i ngrem në nivelin e formimit njerëzor. Kjo është sfida sotme. Kjo është sfida me rinin, kjo është sfida me ato që janë zhytur me kokë në vese. Kjo është sfida me ato që se kapin dot bletën, se kapin dot macën. Si t'i bëjmë të vetëdijshëm, të kuptojnë që i madhi Zoti krijoi krijesën në të lartë tokës. Kjo është sfida madhe, jo me nxjerrë inate personale. Dhe kaloi aty edhe ul se i rrithte gjaku. E kishin plagos, e kishin gjakos, s'mande inat. Dy persona i çojnë një shërbëtor dhe i thonë çoj një ushqim, çoj disa hurma. Edhe ja dërgojnë. Profeti Muhammed alayhis salam sa haron dhe kur misionin e madh profetik. Edhe ai asolli i tha bismillah dhe hangri. Ai shërbëtori u çudi tha, "Ç'është kjo bismillah? Se kam dëgjuar tha." Tha, "Nga jeti?" Tha, "Unë jam nga filan vend." "Ti që e ke nga vendi Jonosi?" Tha, "Profetit madh Zotit gjithësisë." Tha, "Ku e njeh ti se asnjë se njoh këtu?" Tha, "Ai profet, unë profet." Të dy pronarët që i kishin dërguar këtë, që i shërbente, e panë që kur profeti i shpalosi profeci dhe i tregoi profeti Yunus, filloi t'ia pudhi duart edhe këmbët. Dhe ato thanë, "U çmend shërbëtori, ne çum ti dërgonte urma i rin duke e puth." Se se dishin çfarë bisede ka bërë. Dhe Muhamedi alayhis salam as i çast, mbas asaj traume që kaloi, nuk e bllokoi për të shpërndarë dritën e madhe hyjnore. Kjo ishte ajo që shpjeguam që në Islam ka full time, kohë plot edhe part time, kismet shkojnë ai Bajram me u fal. Profetët ishin me kohë plot, edhe mas fatkeqësive, sprova më të mëdha, shpërndajshin dritën islame. Ne jemi të Islam sa marrim nga drita të madhe të Zotit në rrugën e profetit. Vazhdoi edhe i vjen Xhebrail Emini, se çfarë thash? Mëshira e tij, butësia e tij dhe mëshiria e tij, habiti dhe vetë Xhebrail Emini kryengjëlli. Erdhi Xhebrail Emini dhe gjaku i rrith dha goma. Tha, "Muhammed, shëndoshi supremi i këtij universi e pastë ç'bëri populli Taifit me ty." Ja ku është engjëlli i madh i fenomeneve universale. Edhe thot më dha selam. E profeti i tha, "Aleikumus selam." Paqja qoftë dhe mbi ty e Zotit gjithësisë. Tha, "Unë jam urdhëruar nga i madhi Zot. Populli Taifit, nëse ti dëshiron, e pagun atë që ka bërë. Pra dënohet." E profeti alayhis salam, "Jo, tha, zemra madhe. Si më qenë ne, është shiqyr që erdhi koha ato që më gjujtën më, ta majnë atë që kanë bërë. I vogli njeri." Kurse profeti alayhis salam nuk donte ta konceptonte me bot dëm. Gjithë provokimi i profetëve ka qenë si t'i kulturojnë, t'i ngrenë nivelin e njerëzve dhe t'i lidhin me Zotin që i don ai shumë. Tha, "Jo,
kam një dëshirë tjetër, i tha, çfarë dëshire? Ta unë duj që ato të bëhen musliman dhe muslimane të mirë, ta adhuroj Zotin një dhe një vetëm, mos t'i shoqërojnë atë shok. Çastet më të dhimbshme e ka qujt dita më të vështire e jetës time, i buron të mëshirë e madhe. Shketi vëlla dhe motër në ditë mirë që si e mëshirshëm. Vëlla dhe motër të begatofti madhi, Zoti ke gjithat mirat si e i dhemshur. Të paf Zoti me gjithat mirat e tij, pse si i but në ditë begatat mira, se kur vjen sprova atëherë gjithë ne dallojmë, por kur je mirë, as mëshirë, as butësi, as dhemshuri, as njerëzillëk, as kulturë, as dritë, as rrezatim, as krenaria, as fisikëria, as islam, as kuran, as profet, as dritë hyjnore, as i gjë, as koncept për këtë botë, as koncept për botën tjetër, as nuk ditë jetosh, as nuk ditë vdesësh, as nuk ditë shkosh ke i madhi Zot, as nuk njeh Muhammed, as nuk njeh Musa, as nuk njeh Abraham, as nuk njeh Ibrahim, as nuk njeh Mojsi, as nuk njeh Isa, as nuk njeh Jezus, as nuk njeh Noa, as nuk njeh Nu, as nuk njeh as i libër të shenjtë. Çfarë gjeti ty që ke ngel në këtë formim kur ka mundësi me ecë shumë përpara? Xhebraili e pa që tha du njerëz që të besojnë madhin Zot. Tha sadaqa men semaka raufur rahim. Tha të vërtetën ka thoni madhi Zot që të ka emërtuar ty të dhemshur dhe të mëshirshëm. Në Kur'an e ka thënë Zoti raufur bil mu'minin raufur rahim. Tha me besimtarët sa i mëshirshëm e sa i butë është ai profet. Prandaj inshallah, nëse ai madhi joni Muhamedi alayhis salam mrekulloi kryengjëllin Xhebrail, a ke mundësi me modesti, vëlla dhe motër, të mrekullojmë njerëzit e kohës tonë, të mrekullojmë familjen me islam, të mrekullojmë farefisin tonë me islam, nëse zgjeroheni lagjen tonë me islam, edhe të shpalosim vlerat e mëdha të kësaj feje madhështore, i qofshim fal të madhit Zot që na udhëzoj.